Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Anglia përmbys 1-2 me Hollandën një ndeshje që u vendos në minutën e 90 me golin e Watkins. Përballen në Dortmund nisi me golin e Hollandës, që shënoi vetëm pas 7 minutave me Xavi Simons. Hollanda dhe një tjetër me Simons, mundësia e mirë tani goditja! Çfarë goli! Simons! Hollanda në avantazh, 1-0, një prerë e mrekullueshme e Xavi Simons. Më pas Anglia tentoi golin e barazimit që nuk do të vononte. Një rëmuj në zonë bëri që Dumfries të ndërhynte në mënyrë të gabuar me VAR që thiri arbitrin për kontroll. Penalti dhe nga pika e bardhë, Harry Kane vendosi ekuilibrat për 1-1 në minutën e 18. Me frymëthell tani se Harry Kane godet në 10. Harry Kane barazon Anglia 1-1. Është minuta 18. Gjithçka e barabartë në Dortmund. Palmer dha pasimin final dhe Watkins me një goditje diagonale çoi pesh anën e tre luanëve në stadium dhe jo vetëm. Palmer. Ka parë lëvizjet e Watkins brenda zonës. Watkins rrotullon goditja. Spanja-Angli është finali Euro 2024 që do të luhet në Berlin më 14 korrik në orën 21. Trajneri kombëtares angleze, Gareth Southgate vlerësoi performancën e djemve të tij pas ndeshjes me Hollandën. Ne luajtëm shumë mirë, ishte një ndeshje e komplikuar dhe ne duhet të vazhdonim të ndryshonim mënyrën se si po mbronim. Na u desh të përshtateshim në mënyrë të vazhdueshme. Më vjen mirë që djemt morën vendimet e duhura. Finali është e veçantë për ekipin, erdhi si shpërblim i asaj që po bëjmë për kauzën tonë, u shpreh trajneri anglez pas kualifikimit të finale. Spanja ishte finalistja e parë e kampionatit Europian Gjermani 2024. Një ditë më parë, Iberikët fituan 2-1 me përmbysje kundër Francës në gjysmë finale dhe janë një ndeshje larg trofeut. Kolomuani shënoi golin për gjelat pas 9 minutave lojë, ndërsa spanjollët përmbysën me perlen e Yamal dhe golin e Dani Olmo në arkun e 4 minutave. Loja nisi nën kontrollin e francezëve që ngacmuan në minutat e para. Duhej një veprim i Mbappé që në minutën e 9 Kolomuani të kalonte Francën e përsi pas një goditje me kokë. Goli suar ndezi spanjollët që filluar reagimin. Nuk vënoi shumë dhe Lamine Yamal realizoi një goditje nga jashtëzonë në minutën e 21 duke vendosur ekuilibrat 1-1. Goli i shënuar i dhe zemër Spanjës që vetëm 4 minuta pas barazimit gjeti dhe golin e përmbysjes. Ishte Dani Olmo që në minutën e 25 me një të djathtë prek urjetën. Kylian Mbappé, kapiteni i Francës, foli pas eliminimit që kombëtarja e tij pësoi nga Spanja në gjysmëfinalet e Euro 2024. Mbappé e pranon që Europiani ishte një dështim. Doja të bëhesha kampion Europian, por nuk ndodhi. Në futboll ose je i mirë ose jo i mirë, dhe unë nuk isha i mirë. Europiani im ishte një dështim, tha Mbappé. Lamine Yamal po shijon momentin e tij me Spanjën në finale. Futbollisti më i ri që ka shënuar në historinë Europiani deklaroi se shumë i lumtur që kalua në finale, ndërsa shtoi se Euro 2020 e ka ndjekur në një qendër tregtare. Jam shumë i lumtur me fitoren dhe me arritjen në finale. Nuk e di nëse ishte goli më i mirë i të gjithë kompeticionit, po për mua ishte më i veçantë sepse ishte goli i parë me kombëtaren e Euro, komenton Yamal. Ai kujton se në ndeshjen ndaj Francës pas minutës së 60 fillova të mendoj se do të arrij në finale, deklaroi Yamal. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.